Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Eleni edhe motra ime është Stacy. Bashkë jemi motrat Zulfo. Në këtë video do jem vetëm, pse do të bëjmë një prank Stacy-t. Stacy është tek dhoma tjetër, se është u zjellë rrobat me bërë disa TikTok. Unë do të bëj këtë prank e do t'i them se nuk du që të veshemi njësoj. Edhe do të shikojmë reagimin e Stacy-t. S'kam frikë, jam shumë jo e gëzuar, por e lumtur sepse Stacy-n ka bërë shumë prank edhe këtë prank nuk do t'i pëlqej fare sepse Stacy është shumë lidhur me këtë gjë edhe unë edhe nuk do ta marrë shumë mirë. Kështu që do të shikojmë reagimin e Stacy-t bashkë. Edhe tani do të shkojmë, është edhe not, tani do të shkojmë edhe do t'i bëjmë këtë breku. Ti prendo la giornata, te non ho capito. Dai, se solo. Non tu. Non vuoi, vesciami giusto dite, ne lo hai sotto. Giusto dite. Sto cercando, vesciami. Eleni, non ha senso. Vesciami giusto per TikTok, per video, per Instagram, per foto, sto giusto, sto giusto. Sotto. Chi c'è nel duro? Otta jeansa. No, basta. E le mie storie già sono... Eh? Tu dici di no? Questa. Dio mi dica, ma non sto cercando di... Ho storia... Sì, gatti. Vabbè, scaggiù. A te, ti c'è... Ta jeans, sicurisht. Ta jeans. Basta. O tu dici che... Ok, Tani. Dici come... Si va a rima mio, poi sei... Kjo sepse pastaj jemi shumë... Nuk du! Ku janë rrobat e tjera? S'ka rrobat e tjera. Ka... S'ka? Ka se dush. O na, thuj gjo kësa... Qizi, se jemi shtu na. Që ki njama? Për i vlojë të shëjë më zonë. Dhe, ku më kujë të jo? Që a jemi në vërë vistinë në që? Dhe më vërë ta. Dhe ishët si dhe. A një sa duzhë e në vistinë që kuaj? Ja, ose ti e lenë gjëjë qitë më të smadhe në. Pse? Du t'in gjëjë sa më shtë madhe. Po, ne e shtu i në pësë më gjohë. Ma, nuk është për ata, në ne është, vetë me gjohë është që o me Leni, bëjmë videot ku jemi vesh një loj. Bëjmë TikTok ku jemi vesh një loj. Bëjmë foto, story ku jemi vesh një loj. Pse sot ku do bëjmë TikTok vesh një loj? E, s'ku dhe tu. Nuk e ti, Leni e ka atë. E ka gabim, e ti që e ka gabim? E ka gabim, se që ka gabim? Kur thot më matra kështo, më gjëj matrës. A ku të me eskortare e të? Tu di eskortare me, shqimë në kasa. Daj, stasë, daj, me ti t'u e ke uajin me të ku ke bani, se ma po... Do veshësh një lesi mu, nuk më të veshësh kote. Ma dhe të pinu bani, jo? Po tani e Leni, në për intervjista që themi ne, në intervjista këtë diqam. Që e veshemi gjithë me nësoj? A te e pëse së data të e... Sot jo! Që është gusht? Sot nuk du kërik. Osh kërik. E, tre kërik. E Leni nuk do më veshë si motra vetë. Shumë bëbime Leni, e Leni do vishët si motra. E të më veshu. Ja. E të më vishu, se do të shumë vishu. Vishë të do poni të tok. E Leni, hajde këtu. Kënjën se këtë? Këtë? A, në, shpijë. A, shpijë, më ka do 50 të që. Mabe, të dhe të një në këmiku. Onë të thash, po, do veshë si mund. Jo. A, një është një, në mos më të cekë një. Veshë kështë. Jo. Që filloj të japë? Po, është dhe të rjo, së të sa në mi, e këmë të se pizante. Në e shtatë të deli për shpijë. Kemi që sërë ko? Nëse shpëtë së. Kështë që e veshë si dushti. Eleni, onë vesh këta me gjimcat ose të vodë. Va me nëjë, onë dhe të po kapricët e dhe, në? Gjasëm si kur e dhe mërë qikë vetën dhe i vidu të rritë dhe... Në qaj? A, në kështë është?
Però dici, sei a Google, le cose, la coma. Oggi tutto è fatto. Sta a guardare, dici. Come sta? Certo, sai. Allora, è giusto, non ti vesci. Ecco, scrivo tu dove c'è scritto lui simile. E da c'è rap. Scopo da te. Sì. Ti non spi. Non mi vedi, non spi, che per te non vedi. De. Se tagli, ma tra vedo. E io due sciglie. Tu dici tu due. Oh. Tu già ci ti contatti con il documento. In più tu è da un detto. Quindi o poi esci nella zimu, o dorisci nella stupì, e da capire che per forno mami. Perché se la stupì... Che cosa forno mami? La tua è che? Io. La tua è c'ha fuori per forno mami. No, si ciesco. Si botti che la mani chiesi. E se muovei su ed e basta. Io. Due TikTok dove esci? TikTok. Due TikTok per TikTok un mio, due per TikTok un tale. Non importa. Muovei su nello esimu? No. Ciò. Che ti fa di te questa mia? Così io ti. E ora mi ami, vieni. Dai, le entrute! Sì, basta! Cazzo mio! Ascio! Oh! Non è che ripeto le cose, cioè, nel senso... No, tu io ho entrute! Sto mi presi il mare se ti lascio qua fai! Ah, dopo c'ho un po' C'ho un tanto ve... A te, che ho ste inia? Ho ste inia! E lì, te lo giuro, mi fai... Sta mecta. Io. Io. Cioè, che lo so. Non so. Sì, basta. Cioè, do tri sto. E da sto. E se parto tra sì. Con se è passata. Ora smette alle 8. E mi dispiace. È alle 8 io sono. Sono le 7 e mezza. Ah. Și să bucur știu? Nu vă duce. Ce, mă duceam. Eu păr sunt. Epsa, sunt de... Hai să le dea sută. Asta e, tu vezi? Gințul. Vezi, tu-i bă! Să nu vezi. Bă, nu, mă spui, nu, haide. Vesci tutti i sistemi. 3, da firmami, 3, 2, mi, mami. Scappo tu, vesci. Non vesci che tutto qua. Capita lì, Eleni, tlutem, ho sboccato, ti prego, Eleni, te lo giuro. Ma perché? Ma tu mi hai detto che non mi vuoi vestire con te, non mi voglio vestire con te. Devi urlare in faccia, ma non posso perché c'è una nonna. Speratica. Ti supplico, ti supplico, ti prego, ti prego. Ti ho detto di no. Dimmi se tu è. Ti ho detto di no. Basta. Ti prego. Lancio. Ah, grazie. Aspetta, non vai. Sì. Non è tu. Signor Capitano. Guarda, lo piove. Cioè, non so dove tu vai a uscire. Botta, io dove esce. Si, molto. No, si, sì, tu. Sei a me piacere. Vedi. I know, e I know so. That you hate me. Insegna a prank. Non mai. No, mai. Insegna a prank. Sì, sì, mamma. E c'ho prego. Tu scegli. No.
fidati. E vedi, spero che tu stia scherzando. Mi sono tagliata. Vabbè, mi hanno tagliato. Hey guys. Dai. Questa è la mia prank a te. E se fai prank questa? Non potessi muoversi. Sì. Ok. Te lo vedo. Sì, mo. A te, poi. Mi ha tolto tre item e cambia il suo pack. Se vabbè, cioè nel senso. Non che sta niente in cuccia di. Pur, i persone se. Cioè, io sto per te, me ne fture. Cioè, proprio. A dobbiamo attore. Attore, te? Falli in dire. Ah, Beatrice. Tu da far. Ma torni. Chico, chico, non è. Bea! Aspetta, aspetta, veloce. Ah, c'è rotto. A casa, bimbi! Quidna sta pi! Scusi, o non? E da te, e da nonna? E che bessù da te lenit? E da solo che... C'è cacchi, ho caduto bene. C'è cacchi, ho capito, no? C'è cacchi che si conduce a mondo, non so se ti ha sentito la ragione. Tani shikoni dove c'è mi si fa shone dhe i përqen edhe Lenit. Ok. U c'ha fresku. Edhe do dalim edhe për një orë sepse tani po bjen. Shi. Eleni faleminderit. Ah, me në fund, me në fund mbas dy vite që kemi kanalin. Ke munduar të më bësh një prank? Jo, kam bër prank, s'është i pari. Ah, vabbè, e vërtet, e vërtet. Për mbas shumë kohë ma ka bër, edhe ja ka dalë. Po edhe prank të tjera do të bëj. Çikoj. Kemi rrythyer nga plazhi, shikoni si jam nxjerr krejt. Edhe atëre, neve ju puthim bëni një like, një subscribe, një follow në Instagram edhe në TikTok, edhe pse jo një komente. E ku shkruani Stacy bëj një prank Elenit, edhe unë do i bëj një super prank. Ska përgër asë një prank. Do qikosh. E kam gja i dëruar. Ja, ma kam bërë prank. Ska gjo, kemi përsëri. E kam gja i dëruar, quindi bëj një like, një subscribe, një komente, një follow në Instagram, në TikTok, edhe shkoni në TikTok, sepse në këto ditë do dalin shumë TikTok. Jemi të bërë shumë katëruta. Neve ju duam shumë. Ju puthim, faleminderit që na ndjekët. Faleminderit që mbështetet Elenit për këtë pranken. Miropafshim, të shikojmë të shtunën. Shumë bukur. Bye. Dishu si mua. Po.